të publikut. Strategi mirë, Donaldi, do e menaxhoj shumë mirë. E menaxhoj situatën me mua, e kthej në favorin e vet, me fëmijët, me gjërat, me... Nuk e kam besuar shumë, po thash, okej, okay, po e leta besoj, po i besoj njerëzor. Është strateg apo, apo është i cilëtër? Është strateg. Ne deri tani kemi menduar dhe po reagimi në publik është që Iliri është strateg, Donaldi me zemër. Ti po na thua komplet të kundërtën, që Donaldi është më strateg? Është strateg. Është super strateg dhe nëse keni qenë vëmendshëm ndaj detajeve, unë nuk kam qenë kurrë kundra Donaldit, jo për një dorë në baklava dhe një dorë, nuk kam dashur të sulmoj dhe t'ja ndërpres rrugën dhe rrugtimin askujt, kam dashur të përjetoj rrugtimin tim. Dhe në momentin që njerëzit më kanë dalë para, më dashur të nxjerr pak ato tetrat e